Ty s'të më thonë, kur hiç? Hiç. Ti më ki thonë që lojtar të fort. Ja. More më ki thonë që lojtar të fort. Ja, More më ki thonë që lojtar të fort, mos ja thuj si shku të senet e njajta gjithve. O lab, mos të mrejë si në sy. Jo, më mund mund të vjen i natë sepse më thonë edhe ty lojtare të fort. Po Nesër mas nesri mund të më thonë për shembull edhe edhe shkurtë si lojtare e fort. Me na shti kundër njëri tjetrit. Lutem, ke mundsi pak më butë. Ma të butë? Jo, që kjo është mënyra të shprehurit, apo ofendohesh? Gabim. Gabim, mos më kallzo ti a bëj gabim a s'bëj gabim. Unë marr përgjegjësi për gabimet e mia, ti merr përgjegjësi për gabimet e tua. Ti nuk mundesh mi tregu dikujt a është gabim a s'është gabim, se je personi i vetëm që gabon qëtu mas shumti, mos të them sa herë të hap gojën. Qyre, nëse gaboj mu penalizon ekipi, mu penalizon publiku. Mend kishte, mend s'dënte, mend shiste. Mend shiste. Mend s'kishte, mend s'dënte, mend shiste. Qyre, dhe mu po më dukesh ti sikur, sikur mend, a disa mend i ki ti, që po më dukesh sikur pula që ka, sa ka dhëmbë. Qaq. U ofendova. Vlla i madh dhe i dhomë trefimeve. A çka? Come on, bro. Kapaciteti i njerit tregohet momentin që e hap gojën. Ti e ki dëshmu që për një me pa ofendime, bro, je zero. Nuk ki artikulim, nuk ki, nuk je i pasur në fjalor, nuk di me bo një debat. Jonida këqyr nalt, dini këqyr drejt? Edhe? Fiks edhe? Edhe? Fiks edhe? Edhe? Jo ndek të kesh, na ki myt. Cringe pro max. Ndoshta ju s'keni kesh, po dikush ka kesh. Kush ka Po kesh? ti s'ke nevojë me mësu mu se unë s'kem s'kam unë s'kam S'jam nevojë. ka të mësoj, vazhdo programin tënd. Po Ti mujsh me kuptu diçka prej fjalëve që ti thojmë. Mujsh me kuptu diçka prej fjalëve që ti thojmë, halal të koft. Po, mos tani. Bro, nuk ki kapacitet. Zero. Okej, erdhëm. Jo zero, po zero. Ta Faleminderit. kqyrim fundin. Inshallah, e mrrino, bro. Ta kqyrim fundin. Ah, thanks. Ma, kqyrim fundin, ma, me burr. lab, ma, se si e kur ka, si e kur ka, si e kur ka. Nuk je kur ka. Nuk je Kërka, kur jo ka. kërka. Nuk je kur ka. Hiç, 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 hiç. Kërka, jo kërka. Me gjithë respektin ti për gjuhën shqipe, je i fundit që mundesh me jap dikuj leksione. Realisht, i thu do fjalë që po s'tu ka kap kur kur kush, po masi po më kapesh, po të them që je i fundit që mundesh me jap dikuj leksione sa i përket gjuhës së folurit ose qysh me e fol. Me gjithë respektin, s'ta kom thonë kur, po masi më the i pari, po të kallzoj. Kështu që mos e bën se nuk marr këshilla pi dikujt që s'e kam si role model për mu bo si ai. Me gjithë respektin, nëse e kuptove çfarë thash, normal. Edhe hala po të pres më aktivizu. Hajde. Tjetër, pa tjetër, javash, javash. Po ti ja the prej nesrit të sheni bro. shku- Mjafton, Nata o hygi, nata o i zemër, Mjafton. këta nuk janë ka e din o hyg. Diktator. mjafton. Unë diktator, do të doja. S'muj se, uf. Të të më ndru më që kur ka ndodhur, apo që çfarë stresi më kanë jepur në lerë, kur ka ndodhur me nejt me një parë tesha të ditën e gatë. Të ka lënë, të ka, të ka i kushe. Të ka i kushe, të ka lënë me i palë tesha. U bo tërë, ky that nesrit me mëngjes e shini kush jam unë, hala zonin s'ja kom ni. Llogaris hiç. A? Se llogaris hiç. Okej. Unë e llogariti, si numër. Ti llogarite. Unë s'llogaris as ty. Nëse si Jo, ke kuptu. seriozisht, po. Nuk mundesh me thonë të janë jena 15 banorë përderisa është edhe labi fizikisht në shtëpi. Është shumë absurde, Edhe me mendoj. shpirt. Ha? Edhe me shpirt, se pa shpirt s'mundesh me Po çka i ka shtë shpirti këto o lab? Po s'mundesh me pas fizik nëse s'ke shpirt. Po çka i ka i hin më astronomisë shpirtin pa Zoti lidhje? e jep. S'mundesh me pas shpirt, mundesh me pas shpirt. Pse kapesh në tema që janë totalisht out? Qëndro te kjo që po folim. Qëndro te kjo që po e folim. Shpirti, çka ka të bëjë më shpirti? Lej Po, më po, te. shpirti nuk Shumë mund mirë e tha njeri me- Leonora prom. Lene Zotin, leni senet. Kush ka thënë? Leonora, a Olta, se s'po di zonin shumë të njëjtë, se dyjat femra. Leni këto sene, leni këto sene.